Kur dolin e u borë e gjeti në këtë gjendje. Veturës tipit Golf 7 që Fatlinda Blaka i kishte të parkuar afër shtëpisë saj në Istog, natën e mes të premtes dhe të shtunës i hyri flaka e u bë shkrumbehi. Zjarin e tuan të paret fshinjët e saj. Na familia jon kemi qenë gjëmë, me dhe na kanë zgju në ora 3 diçka. Edhe momentin që e kom pa zjarin pikatin e 3, e kom pa që makina është kallë, edhe jena dalë jashtë edhe pse u ka një të mosur kaj shpia. Blakaj që punon si frizere thot se nuk dyshon në askënd, por si pasaj, autori zjarit kishte për qëllim që t'ja deshte edhe shtëpin. E kjo gjë i ka shqetësuar fort 11 antarët e familjes. Andaj, ka një kërkesë për institucionet. Të na ndihmojnë edhe policia edhe organet e rendit, që sa ma shpejt të zbardhet ky rast, që mos kemë frikë sot 100 vjetë. Por zëdhën si policisë për rajonin e PS, drejtori Rrugova i tha klanit për mes telefonit se me të marrë informatën, forcat e rendit kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe njësitët përkatëse janë duke u marrë me rastin.